Përshëndetje të gjithëve. Shqipëria hyn në javën e 40 të epidemisë së koronavirusit, një sfidë e vështirë, me të cilën po përballemi prej tashmë 7 muajsh. Dua të falenderoj nga zemra mjekët, infermierët, farmacistët, stafet e urgjencave dhe gjithë stafet mbështetëse që shërbejnë plot për kushtim dhe profesionalizëm në çdo cep të Shqipërisë, në spitale dhe qendra shëndetësore. Po ashtu dua të falenderoj për kujdesin e treguar në zbatimin e protokolleve të sigurisë në shkolla, në këto 2 javë të para të fillimit të vitit të ri shkollor, stafet e institucioneve arsimore, mësuesit dhe nxënësit, gjithashtu dhe të gjithë prindërit. Një punë e madhe është bërë në terren, nga koordinatorët e shkollave, në bashkëpunim me njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, për të identifikuar, testuar dhe izoluar çdo rast të dyshuar, për të ndjekur dhe trajtuar çdo rast të konfirmuar, për të shmangur për hapjen e virusit në institucionet arsimore dhe komunitete. Rikujtojmë edhe një herë të mos neglizhohet në asnjë ditë. Kujdesi ndaj masave të higjienës, mbajtja e maskës, distanca sociale, pasi periudha e vjeshtës kërkon akoma më shumë angazhim nga të gjitha palët. Të dashur qytetar, gjatë këtyre muajve të luftës sonë të përditshme me virusin, ne nuk i kemi ndalur për asnjë çast përpjekjet tona, duke bërë maksimumin e mundësive për mbrojtjen dhe shëndetin tuaj. Kemi siguruar mjetet e mbrojtjes personale për stafet tona mjekësore, furnizimet e nevojshme dhe medikamentet në spitalet COVID. Kemi përgatitur për çdo eventualitet, tyfishimin e kapaciteteve në shtretër, duke përfshirë në planin ton edhe spitalet rajonale. Kemi shtuar testimin, gjurmimin, kemi fuqizuar ekipet e epidemiologëve në terren për të zbatuar me sa më shumë efikasitet planin ton të kufizimit të përhapjes së virusit. Në vijim të paketës së masave, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka miratuar protokollet e posaçme të sigurisë për rihapjen, duke filluar nga data 1 tetor, të restoranteve dhe bar-kafeve në ambiente të mbyllura, si edhe pishinave në ambiente të mbyllura, ku distancimi fizik, higjiena dhe mbajtja e maskës nga stafet që shërbejnë është e detyrueshme në çdo subjekt. Besoj të gjithë bijem dakord se respektimi i rregullave dhe protokolleve të sigurisë është kushti panegocueshëm për të vijuar pa ndërprerje aktivitetet e biznesit dhe të shërbimeve, dhe që ekonomia të mos cënohet nga kufizimet e detyruara për shkak të ruajtjes së shëndetit publik. Sjellim në vëmendje se do të vijojnë të mbeten të mbyllura, bazuar në aktin normativ të miratuar në muajin korrik, të gjitha klubet e natës, pabe, disko apo aktivitete të tjera të këtij lloji. Taskforca e inspektimit të protokolleve anti-Covid, policia e shtetit, policia bashkiake, do të inspektojnë zbatimin e masave dhe protokolleve dhe do të ndërmarrin masat sipas legjislacionit në fuqi, në raste të shkeljes së protokolleve me qëllim ruajtjen e shëndetit të popullatës. Gjatë këtyre muajve, ne kemi mësuar shumë, kemi mësuar se si mund të përballemi më mirë me këtë virus. Mbi të gjitha, mësuam se nëse duam që ta luftojmë këtë virus, duhet që të jemi të bashkuar në një front, autoritetet shëndetësore dhe qytetarët. Nëse duam që ne vetë, njerëzit tanë më të dashur, të dalin të padëmtuar nga kjo luftë, duhet të vazhdojmë që të zbatojmë me përpikmëri rregullat e thjeshta të distancimit social, higjienës dhe mbajtjen e detyrueshme të maskës. Nëse duam që aktivitetet ekonomike të mos pengohen, që ekonomia jonë të ecë përpara, duhet të marrim përgjegjësinë që na takon, duke nisur nga institucionet, biznesi dhe tek çdo qytetar, duke vënë shëndetin të parë.